Ministri i Shëndetësisë Azir Aliu konfirmon se në procesin e planifikimit për sistemin shëndetësor po diskutohen 3 opsione për të ardhmen e qendrës së re klinike në Shkup. Në intervistën për Radion Europa e Lira i theksoi se vendimi përfundimtar do të varet nga analiza profesionale e ekspertëve, ndërsa aspektet infrastrukturore dhe financiare do të jenë vendimtare. Sipas ministrit, një nga opsionet është rinovimi i qendrës klinike ekzistuese. Alternativa e dytë përfshin ndërtimin e një qendre klinike tërësisht të re në një lokacion të ri geografik, ndërsa opsioni i tretë është vendosja dhe ndërtimi i kompleksit të ri klinik në hapësirat e spitalit të shtatori. Po momentu se razmislila pomeđu postojeći od klinički centar, znači infrastrukturno i drugi možnosti je da od njife gradenje na potpuno nov klinički centar vo nova geografska položba. I tretiot moment je 8. septembri, znači da se gradi tamo kompleks, kada što ke se prefili celiot klinički centar kako takov na 8. septembri. No sepak ova je mnogo rana faza, ekspертите ke treba na kraju na denot da ni kažat i od infrastrukturna gledna točka je od fleksibilnosta i kreiranjeto na soodvetni procesi koji što se povrzuvat pomeđu administrativni odдел, klinički odдел i akademski odдел. Знаете дека клиничкиот центар е исто така близко поврзан со факултетот заради тој research ориентиран момент, така да сме предпазливи кога ќе се креира новиот klinički centar da ne trpi nijedna od ovije 3 granjke. Sa i përket trajtimit të pacientëve të onkologjisë, ministri bëri të ditur se brenda 1 deri në 2 javë shërbimet onkologjike do të funksionojnë edhe në spitalin Tet Shtatori, ndërsa po punohet që ato së shpejti të jenë të disponueshme edhe në spitalin e Manastirit. Sipas tij, shërbimet po zgjerohen gradualisht edhe në Tetov, ndërsa Shtipi mbetet ende në përgatitje. Da бидам искрен за 8 септември очекував дека побрзо ќе оди работата. Знаете, административно од наша страна имавме инспектори кои што отидоа и направија извештај. Вториот извештај имаше побарување од инфраструктурна гледна точка. Се надевам дека после вториот извештај ќе може да се отвори амбулантата во 8 септември. Очекувам да биде тоа недела 2. Не очекувам подолго од толку. Исто така се работи и во Тетово, знаете, и во Штип. Штип ни е подалеку за онколошките терапии, бидејќи се уште не сме спремни, додека Тетово исто така некои од процедурите се нудат таму, веќе колегите заедно со универзитетската клиника разговарат за да може таа палета на здравствени услуги од онкологија да се прошири таму. Ndërkohë, ministri informoi edhe për investime që po realizohen me marrëveshjen me Mbretërinë e Bashkuar, përmes së cilës me 205 milion euro po ndërtohen dhe rinovohen kapacitetet spitalore në Shtip, Tetov dhe Kërçov. Në Kërçov dhe Tetov pritet të ndërtohen ndërtesa të reja, ndërsa në Shtip do të riorganizohen objektet ekzistuese dhe do të ndërtohen hapësira të reja për fakultetin.